në kohën tonë, sidomos këto dy dekadat e fundit, është shtu divorci. Nëse marrim e bëjmë një krahasim, një analogji prej para luftës të fundit në vendin tonë, divorci ka qenë si shtuhet në gishtat njënës dorë. E tani flitet dikon e ka kalu dy shifrorin, dhe mbi 20% është divorci, dhe kjo bën çrregullim të shoqërisë edhe të familjes, mirë po sidomos prej ose viktim e këti rast jenë fëmijët, të cilët jenë të pafajshëm, jenë pa gjinohë, pa mkate, e që në fakt atë boshllëkun e prindit pa morë parasysh se ku orientohen fëmijët pas ndarjes, të nën ose të babaj, boshllëkun e prindit tjetër nuk mund të zavendësohet me asgjë tjetër. Na edhe kësaj kemi bërë studim, do në thëtë përveç anës emocionale edhe psikosociale që lëndohet fëmiju, kemi edhe pastaj edhe dëme të tjera në rrafshin e arsimimit. Për shembull, bie niveli i mësimit tek ai nxënës ose tek ai te grup mosh e nxënësve. Pastaj kemi edhe probleme të tjera, do thotë kemi problemin e edukimit të tyre. Për shembull, nëse fëmijët janë me nënën për një kohë dhe nëna punon, edhe fëmiu pastaj mbetet në dorën e kujt? Shpeshherë mbetet domethënë prej e rrugës. Edhe këtu pastaj fillojnë devijimet, edhe këtu fillojnë problemet. Kam x raste të tilla të divorcuar pa ndonjë arsye të justifikueshme, ose ka pas mundësi më rikthyer martesës, sepse Islami e mundson këtë. Ky është Kurani, ky është Islami që në çfarëdo situata, ani pse me shumë vështirësi e ka hap derën e divorcit. Në Islam, dera e divorcit është e hapur me shumë vështirësi, por prapse prap e kalon me mundësi e riparimit.